Etapa e fundit e turit të The Miss Globe 2025 përfundoi të shtunën me largimin nga qyteti i Sarandës, ku ishte planifikuar dhe akomodimi i fundit i vajzave, të cilat shijuan gjithashtu ditët me diell për të realizuar setet e tyre fotografike e video. Nata gjysmëfinale u mbyll në sheshin e Çerçizit nën sytë kureshtarë të dhjetra turistëve të huaj e duartrokitjeve të publikut vendas. Në fund të eventit, juria shpalli tre çmime të rëndësishme. Indonesia! Çmimi kostumi më i mirë kombëtar i shkoi Miss Indonezisë, Miss Eleganca i shkoi Miss Hong Kongut dhe çmimi i sfilueses më të mirë i takoi Republikës Domenikane. Sigurisht nuk mungoi as festa pas gjysmëfinales në ujin e ftohtë Tepelenë, ku dhe një herë u shfaqën disa nga talentet e vajzave mes mikpritjes së ngrohtë vendase. Turi procedoi të shtunën drejt Melias si shtëpia pritëse e The Miss Globe prej 2 vitesh tashmë për të finalizuar programin e mini-eventeve me finalen e Talent Show, ku 21 vajzat finaliste performuan përballë një jurie elitare të përbërë vetëm nga femra dhe në fund të garës Miss Franca u shpall fituesja e talentit për këtë vit, duke përfituar të drejtën për të qenë artiste big në shfaqjen e madhe të 15 tetorit në Pallatin e Kongreseve.